Arrestimi i 6 shtetasve turqë të akuzuar si gulenist dhe më pas deportimi i tyre në vendin e lindjes ka acaruar marrëdhëniet mes dy vendeve, sidomos pasi kryeministri Ramush Haradinaj shkarkoi ministrin e brendshëm dhe kreun e agjencisë kosovare të inteligjencës. Erdogan i tha Haradinaj se do mbaj përgjegjësi për këtë, ndërsa ky i fundit ju kundërpërgjigj duke i thënë të mos përzihet në punët e brendshme të shtetit të tij. Në lidhje me këto zhvillime ka reaguar edhe Bashkimi Evropian. Maja Koçiançiç tha për mediat e Kosovës se ky është një vendim kundër të drejtave të njerëzit. Sundimi i ligjit është parimi themelor i Bashkimit Evropian. Në linjë me vendosmërinë e tyre për të ndërtuar një të ardhme të lirë dhe demokratike dhe gjithashtu siç përcakton Marrëveshja e Stabilizim Asocimit me Bashkimin Evropian, të gjitha veprimet e institucioneve vendëse në Kosovë duhet të jenë në përputhje me sundimin e ligjit dhe respektimin universal të të drejtave të njerëzit, si dhe lirive themelore. Procedurat arbitrare në lidhje me arrestimin, mbajtjen apo azilin bien ndesh me këto parime, ndërsa Turqia duhet i ndalojë në bazë të ligjit të akuzuarit për grusht shteti. Ndërsa Fethullah Gülen, armiku i përbetuar i Erdogan, tha për këtë ngjarje se banditët po rrëmbejnë njerëz në Kosovë. Banditët po rrëmbejnë njerëz në Kosovë, dhe kur po them bandit, dikujt mund t'i duket si diçka e lehtë. Ky është banditizëm i pastër, siç është rrëmbimi në Pakistan, e mandej diku vrasje, diku lënje pa zot në mal. Këto të gjitha i kanë bërë. Këto veprime nuk i kanë bërë as tradhtarët që kanë pushtuar Stambollin në të kaluarën. Shtetasi turqë u arrestuan në orët e para të së dielës së shkuar në Kosovë.